po mendimi im është që si parti fituese është domosdoshme që të marrim përgjegjësinë për të drejtuar vendin. A besoni se Lëvizja Vetëvendosje do arrita formsoj qeverinë? Normalisht që Lëvizja Vetëvendosje është fitues absolut i zgjedhjeve të nënshkurtit, duke fituar 42.3% të votave, që nënkupton shumicën e votave dhe pjesa tjetër e votave, pra ju takon 27 subjekteve dhe koalicioneve të tjera, edhe duke qenë fitues me 42.3%, Lëvizja Vetëvendosje jo vetëm që i takon, po ka edhe përgjegjësinë për të marrë në dorë drejtimin e vendit, për të vazhduar në fakt qeverisën e vendit. Unë vlerësoj që Lëvizja Vetëvendosje do të drejtoj me qeverinë e ardhshme të Republikës së Kosovës për të shtyer edhe më tej përpara projektet e nisura dhe për të avancuar ato të përmbyllura. Vlerësoj që në fushën e mbrojtjes është bërë tashmë shumë, mirë po mund të bëhet edhe më shumë, dhe për këtë kryeministri ka theksuar shumë herë gjatë intervistave të fundit, është zotuar për një buxhet mbi 1 miliard euro, por edhe për shumë projekte tjera me të cilat do të mbështetet mbrojtja dhe ushtria e Kosovës. Po mendimi im është që si parti fituese është domosdoshme që të marrim përgjegjësinë për të drejtuar vendin.